ka filluar puna për rikonstruksionin e përgjithshëm të Pallatit të Kulturës dhe Bibliotekës Publike Gjergj Fishta Lesh. Fondi limit i këtij projekti është 240 milion lekë dhe afati kohor i përfundimit të punimeve shkon në 12 muaj. Këto ndërhyrje për rikonstruksion në të dy këto objekte të rëndësishme të kulturës, ashtu si shumë ndërhyrjet e tjera në objekte publike, janë në të njëjtën gjatësi vale me atë që është pohuar në mënyrë të përsëritur nga kreu i bashkisë Pierindreu se transformimi i Lezhës vazhdon. Drejtori i këtij pallati, Mark Gjoka, bënte ditur se procesi të rikonstruksionit po nënshtrohen të gjitha mjediset e brendshme të tij, duke nisur me sallën e madhe të koncerteve, sallën e arteve figurative, atë të leksioneve, sallën e djemve të detit të vallës së baletit, me synim për ta kthyer këtë institucion në një shkollë të edukimit dhe kulturimit qytetar. E ristrukturim që ka filluar mbi baza tepër të holësishme, që nga salla e koncerteve, që nga sala e leksioneve, që nga sala e djemve të detit, që nga salat e valles, sala e baletit, që nga magazina që do të ketë një përmas krejt tjetër, që do të jetë vetëm me jo vetëm me trashëgimisë kulturore, por një aksesor i turizmit kulturor të qytetit. Ky institucion do të kthehet në një shkollë të edukimit dhe të kulturimit, por do të kthehet edhe në një brend të jashtëzakonshëm që do të mbështesë fuqishëm artin, artistët dhe kulturën e këtij qyteti shumë të lashtë, por ndër qytetet më të bukura të Shqipërisë. Sipas projektit që do realizohet, Pallati i Kulturës Dëdnuë Lazri Lezhë do ketë të gjitha standardet bashkohore të një objekti që rrezaton vërtet kulturë, i cili do mbështesë fuqishëm artistët e krijuesit, interpretet e talentet e reja. Në rikonstruksionin e Bibliotekës Publike Gjergj Fishta është ndërhyrë edhe në përforcimin e kolonave dhe strukturave të këtij objekti, me synim për të rritur sigurinë gjatë lëvizjeve sismike që mund të ndodhin. Të gjitha sallat e mjediset e tjera të bibliotekës po i nënshtrohen procesit të rikonstruksionit. Fasadat do të jenë të njëjtat dhe do ruajnë identitetin e projektuesit arkitekt Max Mitrojorgji. Elementet e reja që do i bashkohen objektit janë dhe sallat e reja për lexuesin që do ngrihen në dy balkonet e objektit. Për sa i përket rrisive që do të vinë në këtë rikonstruksion, përveç ripërtëritjes dhe forcimit të objektit në fjalë, këtu me shumë rëndësi është për të thënë edhe elementet e rinj që do t'i bashkëngjiten objektit, të cilat kanë të bëjnë me objekte bashkohore të dy balkoneve anësore, të cilat do t'jenë sala në shërbim të lexuesve dhe të frekuentuesve të bibliotekës publike, dhe që do ketë komoditet dhe komfort në shërbime, në leximin e librit, në edukimin dhe në përgatitjen dhe mbajtjen e aktiviteteve të ndryshme në bibliotekë. Realizimi i punimeve është bazuar në standardet më të avancuara bashkohore për objekte të tilla. Sipas drejtorit Berth Çuko, do vihet në eficiencë dhe arkivi i bibliotekës me libra të vjetër të viteve 1600, i cili deri më sot për arsye mjedisit të papërshtatshëm ka qenë një fond i mbyllur për lexuesit. Sallat përkatëse, duke filluar nga arkivi i cili deri më sot ka qenë fond i mbyllur për lexuesit, në herën e parë që nga viti 1948, që është themeluar biblioteka publike, ky arkiv do të shndrohet në një sallë leximi